specifikoj për gjë se mua më duket kështu me skenë. Shumë ngjashëm me muar, joni, domethënë shpesh herë në intervistë. Jo, është përgjigje vërtet. Shpeshherë në për intervista në emisionin ton ka raste që bëjmë të njëjtën pyetje ose ma merr pyetjen nga goja dhe pastaj trokasim grushtat dhe themi po kjo ishte pyetja ime. Ne patëm shërë gjëra. Jo, jemi mashallah, domethënë sigurisht si çdo ti ke një herë sherr me kolegët e tu? E kemi, po ne. Jo, ske, ne jo. Asnjë. Por vini unë shpëtova. Po kemi këtë të mirën si harrojmë shpejt. Ti shpëtove 20 pikë morë. Hajde Kristo. Opa. Arion të kam gjan Arion. Nuk të ndroj. Asnjë. Po i ke vetë? Kthehemi ne, mos vazhdo më. Po i ke vetë? Kristo, ktheu nga kamera dhe deklaroi publikisht që ke dashur gjithmonë vetëm Lauretën dhe ndaj u afrove me Rushën se Laureta është pëlqimi yt i vërtet, ndërsa me Rushën thjesht humbe kohë. Kristi le të shoh. Kjo goditje, kjo goditje këtë grupi. Kjo goditje do i dhëm pikë djalë. Gati Ariola. Kaç po them? Ha. Yes, deklarat serioze. S'është as pak e vërtet. S'është e vërtet? Jo. Po, sepse këto sakrifica me qëfar dhe i bësh, me qështë i jeshtë? Ajde, faktikisht e unë jam njërë me parë me Rushën. Aha. Edhe Laureta e rri pak me vonë. Kjo sfidë është, ti duhet a bësh këtë sfidën, po se bërë, me qëfar e kemi ajo? Dhe me thonë, nuk duhet pa tjetër tjetë e vërtet, Kristo. Një do të thua. Jo, do të thotë a mama, dhe gjë Laureta. Pa tjetër. Se kur se në shumë. Po hidhja që të ketë. Ka turp. Krista. Jesë me shëndo. Qika, mos e kur se në shumë njëri tjetërin se, bëva ki, më zjatë edhe mua dorë. Kështu pasaj dhe filloj dhe unë. Ariola.